Da, për që Justin Aldo është një milion. Po, dihet më, se për qa flasin tjetër? Për jetën? Jo, është jo që t'jo specifikisht, sidomos për nesër. Po nuk bëhet me zinxhir nominimi, ti je Po, jo, sigurt. Nëse është nominim, është plan prej tyne që Ta kanë marrë punë. që me dashtë me nominu mu, është plan i tyne. Austin Aldo. Ta vlla. Po nëse jënë të dashtë me bëjë si bisede, Në Big Brother Nuk është njerëzit duan të shohin karakter. Edhe një herë? Njerëzit duan të shohin karakter, duan të shohin dinamikë, duan të shohin debat, duan të Lojë, shohin njerëzit skuthllëqe. kreativitet. Me fol heqim E di. se Naldo heqim E Mateo. di, me e ra, di, po që s'lejohen, o, Mateo. e di. Ore, nuk është Big Brother kyre. Nuk është Big Brother, e fol mrapa ti, hajde nxjerrim këtë. O, nuk lejohet që kjo, o, Mateo. Ne kemi më shumë këtu se tjerë, dhe hajde nxjerrim këtë neve. Që mos Mateo, dalim që vetë. kjo nuk lejohet, po thonë. Nëse para se me hi e din qa ke kqyr, nuk lejohet, okej? Nëse nuk lejohet, ja thon nga lart plak. Po. S'mund t'ja themi ne. Ti e ke ngulitën në kokë të gjën. Dhe qartë, veç po thonë, po jo thonë edhe juve, se e di sigurt. Nuk është. Unë me ty s'mujna me diskutu, qa me bo në prime tjetër, okej? Me nominu njerëzit prime tjetër jo. Jo. Atë jo. I thash mirë, thash, po çka ke ardhur Big Brother ti thash? Ç'o tregosh ti këtu thash? Ç'po tregon? thash? Për çfarë po rri këtu? Ja tha, do na tregosh ti, për çka ke ardhur ti? Unë thash kam marrë për të marrë para gjithë. Për ti marrë se? Për të marrë para gjithë. Filloi kesi, jam ke vjedh shpejt, po thash se. Aha, kesi më thot, po kur më thot mu më ke vjedh mimiton. Dhe po i thash dhe unë. Mirë ty, po kur ma thot dhe mu, Jo po ke ndryshu, jo po energjia jote këto ditë, unë vetë ka i kohë, thash e plak, mos u merr me mua thash. Për kujton kesin do sillem njësoj, jo. Si që jam sjell me kesin ditë e parë, ja u më shok, u nxjerr fytyrën ti, mikën hapi me mirë. Po bëra atë pastaj ti, pastaj s'ke lidhje më me ne fare, pastaj po bëra atë qasje. U them shyqyr që më re. U futën mrena Se s'po bia dot, se po rrije mirë. Po më respektoje, ç'të bëjmë këtu, si të bie unë? Me mua është kap që natën e parë që ka ardhur. Ajo kush Që natën e i roj parë pari, është kap. kush i dyti, besom që i harrohet. As i vlerë s'ka ajo, plak. Ajo kush i roj pari, i dyti i harrohet këtë Por besom. e kam me veten time në borxh. E qartë, e qartë. Jo, jo. Po, besom Mu që më ashtu që natën e parë kur erdhi. Pastaj nuk ka lidhje sepse ti gjykon karakterin. Unë për shembull Kesit i kam gjyku karakterin që ka. Është një karakter që unë s'e honeps dot kurrë. Domethënë, është e njëjta pyetje që unë i bëj atyre që s'i dhan dorën Ninës kur erdhi në shtëpi. Pse s'ia dhan? I kishte bërë gjojina? Asgjë s'i kish bërë. Pa ajo që përfaqëson, ajo që solli në shtëpi, dikujt s'i pëlqen. E mua ajo që sjell Kesi në shtëpi vlla s'm pëlqen. Kaq. Unë më ka vërtetu që është bërnut. Është? Bërnut. Ka vërtetu. Dikush e ka parë ditën e parë, dikush e ka parë ditën e 10, dikush e ka parë ditën e tanishme. Do daj pim në 46. Do dajmë, do dajmë. Hajde. Ishte edhe shoku Stenaldës, ai Rogerti. Do të bëma bet me. Djali Stenaldo. Do ke bëma bet me Kris. Jemi shok bashkë në atë. Me Rogerti? Unë e Rogerti, se ke pati sa kena nejt? Në realisht ndoshta unë kum nejt më shumë si me të. Jam po prapa rush kafëre, shif, shif. E, shef i stonit, po. E shef ose shef? Ti e di ku ti folshim kështu apo jo?